Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj dhe përfaqësues të vllazërisë ungjëllore shqiptare zgjodhën qendra komunitare të Shkozës të Enten për të shërbyer një drek për njerëzit në nevojë, frekuentues të kësaj qendre. Veliaj tha se Tirana ka treguar gjithmonë se është një qytet solidar dhe u vjen në ndihmë çdo kujt që është në nevojë. Kre bashkjaku të bëri thirje qytetarve dhe veç në të rinve, që të japin kontributin e tyre për të qënë prana tyre që janë në vështërsi. Gesti është drejton të gjithë komunitetin protestant, dhe ne me të gjithë ata që drejtojnë komunitetet e besimit, do jemi në të gjithë qëndrat sociale, për të treguar që kur vjen puna tek këndima nda njërzve nevoj, të kë solidariteti me njëri tjetrin, ne jemi të gjitha komunitetet bashkë. Pelia ju shprej se kjo periud festash është një mundësi për të ofruar mështetje, a i se gjithmon më shumë kemi nevojë të ndërtojmë struktura të forta në shoqëri. Prej 7 vitesh Bashkia e Tiranës i ka kushtuar një vëmendje të veçantë mbështetjes së shtresave në nevojë, duke ofruar jo vetëm një vakt të ngrohtë në mensat e saj sociale të hapura në të gjithë qytetin, por duke ofruar edhe programe të ndryshme sociale. Me këto situata të vështira që po kalojmë, kemi shumë shumë nevojë për solidaritet. Ndaj sikur secili të japi një orë, të shërbejë një vakt të ndimoj një person në komunitetin e vetë, Tirana jonë do jetë jo vetëm qyteti me i madhe, me i bukur, po do jetë dhe qyteti me i mirë. Dhe kjo është gjemë e rëndësishme.